Të nderuar shikues, jemi rikthyer tani në studio për të filluar bisedën me mysafirt e ftuar në studio. Tashmë veç ka filluar java e frankofonisë në vendin tonë. Pra nga data 7 mars ka pasur aktivitete, pastaj edhe me datën 8 mars. Dhe këtë vit janë zgjeruar aktivitetet apo janë shtuar ditë e javës së frankofonisë, gjithsej për 3 javë rresh do të ketë aktivitete të shumta. Për ta treguar pak më shumë për aktivitetet ngjarje që do zhvillohen në kuadër të këtyre ditëve, ne kemi ftuar në studio zonjën Cecil Fistyberg, këshilltare për bashkëpunim kulturor në ambasadën e Francës Kosovë, dhe zotrin Nexhmi Musliu, zyrtar për media. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët në programin e mëngjesit. Duke që keni mësuar pak shqip, se më kujtohet prej vitit të kaluar kur kemi biseduar, pak. Vetëm kuptoni. E mirë shumë. Atëherë kemi zotrin Nexhmiu këtu për të na ndihmuar edhe me përkthim. Tashmë veç kanë filluar pra aktivitetet në kuadër të javës së frankofonisë, është hapur zyrtarisht këtë vit me datën 7 mars. Ka pasur aktivitete edhe për ditën e gruas. Flasim pak për fillimin. On parle un peu des premiers jours, parce que déjà, les semaines de la francophonie ont déjà débuté il y a 2 jours. Hier, il y a eu une conférence pour les femmes, donc on ne peut pas parler de ça. Merci beaucoup, et puis nous sommes très heureux d'être ici devant vous pour vous présenter la 18e édition de la francophonie au Kosovo. Jemi shumë të lumtur që të mund të prezantojmë edicionin e 18 të frankofonisë në Kosovë. Effectivement, comme vous le disiez, la francophonie a déjà commencé, puisque cette année, elle va s'étaler sur plus de 3 semaines. Pra, frankofonia ka filluar tashmë 2 ditë dhe do të zgjatë 3 javë ditë. Jeni rrit, jeni zgjeruar nga viti në vit. Exactement, c'est le message aussi qu'il faut faire passer, c'est-à-dire que cette francophonie prend de plus en plus d'importance et c'est une volonté aussi du Kosovo de promouvoir la francophonie dans le pays. Alors là, është një zgjerim, është vërtet nga viti në vit, është një shtrije më e madhe, një zgjerim i madh dhe është një vullnet edhe i Kosovës që të bëjë një aktivitet më shumë për frankofoninë. Parce qu'il est important quand même de rappeler que la francophonie, ce n'est pas la France, mais c'est surtout le Kosovo qui fait partie de l'Organisation internationale de la francophonie depuis 2014 et qui, avec les ambassades et les représentations diplomatiques ici présentes, donc la France, la Belgique, le Luxembourg, le Canada, la République tchèque et la Suisse, organise toute une série d'événements variés et divers tout au long du mois de mars. Është dhe frankofonia, nuk vetëm Franca, tashmë Kosova nga viti 2014 është anëtare vëzhguese e organizatës së frankofonisë dhe një farë mënyrë aktivitetet që organizohen këtu, nuk organizohen vetëm nga Franca, por organizohen nga vendet frankofone që janë të prezente në Kosovë. Është fjala për ambasadën e Zvicrës, mandej për zyra diplomatike e Belgjikës, është fjala për edhe gjithashtu edhe për Republikën Çeke, mandej është përfaqësi diplomatike të Kanadas dhe përfaqësi tjera të vendeve frankofone në Kosovë. Të gjitha këto marrin pjesë dhe ndihmojnë në organizimin e aktiviteteve që mbahen gjatë këtyre 3 javëve. Donc les institutions kosovares, le ministère des Affaires étrangères, le ministère de la Culture et tous nos partenaires locaux, l'université de Pristina, le théâtre sont très impliqués dans la valorisation donc, de ces activités qui promeuvent la langue française et la diversité linguistique et culturelle. Madje janë gjithashtu edhe pjesëmarrës tjerë që marrin pjesë në organizimin e aktiviteteve, është Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës, është Ministria e Kulturës, Ministria e Sporteve. Partner lokal, duke që ishte partner lokal. Partner lokal të ndryshëm, është Alianca Franceze dhe institucionet të tjera që ndihmojnë në organizimin dhe marrin pjesë në aktivitetet e tyre, domethënë në gjatë këtyre 3 javëve të frankofonisë. Nëse nuk keni diçka tjetër të shtojmë, ka mundësi të kalojmë tek programi, meqense shikuesit besoj se janë të interesuar ditë, se çfarë do të ketë gjatë këtyre ditëve? Est-ce qu'on peut passer voir un peu le programme? Oui. Ce qu'il y a pendant les 3 semaines. Alors il y a différents temps forts sur ces 3 semaines. D'abord, il y aura des concerts, il y aura des conférences, des activités pour la jeunesse, une semaine du film francophone, donc avec comme thématique le polar. Do të ketë disa aktivitete, në fakt është fjala për do të ketë konferencë që mbajtur djenjë ndërto,
mandej do të ketë koncerte, do të ketë edhe simpoziume në Universitetin e Prishtinës, do të ketë edhe një javë i kushtuar tërësisht filmit frankofon, me është tema policore kësaj radhe, domethënë filmit policor. Domethënë këto janë disa nga aktivitetet. Des activités universitaires, un colloque, une conférence sur la promotion des études en France et des activités gastronomiques. Gjithashtu pra do të ketë aktivitete në Universitetin e Prishtinës, do të ketë simpoziumin lidhur me të mësuarit dhe ardhmërinë e mësimit të gjuhës franke në universitet, mandej do të ketë edhe një aktivitet lidhur me gastronominë në Kosovë. Et nous mettons évidemment à l'honneur les grands temps forts qui sont fêtés sur les 5 continents, comme la semaine de la langue française et de la francophonie qui aura lieu du 19 au 24 mars. Pra gjithashtu do të ketë aktivitete tjera lidhur me që hyjnë në kuadrin e ngjarjeve që organizohen gjatë këtyre ditëve prej 17 deri më 31 mars. La journée internationale des droits des femmes aussi que nous avons fêtée hier. Avec Gjithashtu edhe 8 mars, dita ndërkombëtare e gruas që kemi festuar dje me një konferencë. Avec une conférence donc organisée. Qu'est-ce qui a été dit? Quel était le sujet qui a été abordé hier à la conférence? Le sujet de la conférence donc, qui a eu lieu hier et qui était organisée conjointement par l'ambassade de France et l'OSCE avait pour thème l'héritage ici au Kosovo. Tema rastësisht diskutuar dje ka qenë trashëgimia dhe roli, domethënë qasja, mundësia që femra në Kosovë të trashëgojë pronën, domethënë ajo ka qenë tema bosh diskutuar dje. Et comme l'a dit aussi notre ambassadeur, c'est vrai que c'est un thème qui est très souvent abordé lors de conférences, mais c'est un thème ici très très important pour le Kosovo, les femmes au Kosovo, les femmes qui travaillent au Kosovo. Voilà, donc është një temë vërtet që është trajtuar shumë herë, që është e trashëgimisë së pronës, qasjes në pronë, të drejtës në pronë të femrave, por megjithatë mbetet një temë e cila anipse është trajtuar mjaft, një temë mjaft që preokupon publikun Kosovë, njerëzit në Kosovë, dhe një temë e cila domethënë ende është tepër e rëndësishme dhe ende nuk ka shumë përparime. Et donc nous avons aussi mis à l'honneur à l'Université de Pristina les femmes pionnières. Gjithashtu kemi prezentuar edhe disa femra që janë pionierë, pritare në disa procese. Et dans le cadre de l'ouverture de la francophonie, nous avons organisé au Théâtre Rodin un concert avec une jeune étudiante très prometteuse qui s'appelle Elsa et un chanteur de pop française qui était déjà venu l'année dernière, Charles Baptiste. Në hapjet kretjave të frankophonisë, domethënë me 7 mars, është mbajtur një koncert të një këngëtari francez, Jean Baptiste, por edhe një këngëtare e Kosovës që quhet Elsa, që është e re dhe që premton një karrierë të mirë, domethënë kjo ka qenë për fillim në hapjet të javëve të frankofonisë. Ndërsa aktiviteti lidhur me gastronominë kosovare, çfarë përfshin? En ce qui concerne la gastronomie kosovare, qu'est-ce qu'il y a comme événement? Alors ça sera, vous savez que depuis plusieurs années, la France organise un événement partout dans le monde qui s'appelle Goût de France. Prej disa viteve, Franca organizon një aktivitet që quhet Goût de France, java e shijes, domethënë e shijimit të ushqimit. Donc il y a 3000 chefs français qui se déplacent dans le monde et dans 150 ambassades pour organiser des dîners à la française et former aussi du personnel du secteur de la gastronomie aux techniques culinaires françaises. Pra janë më se 300 krye kuzhinierë, domethënë të cilët nga Franca, të cilët shkojnë në më se 150 vende përfaqësi diplomatike të Francës në botë dhe atje bëjnë domethënë trajnime të ndryshme të kuzhinierëve të atyre vendeve, organizojnë përveç trajnime dhe takime edhe të tjera dhe një familje e përgatisin menu të ndryshme franceze për ato vende. Donc nous aurons la chance d'accueillir cette année pour la 2e année consécutive un chef français, Christophe d'Auvergne. Është për herë të dytë në Kosovë vjen një krye kuzhinier, Christophe d'Auvergne, qui sera présent entre le 26 et le 28 mars. Ai do të jetë në Kosovë prej datës 26 deri në 28 mars. Et donc qui animera une formation avec des chefs ici kosovars Ai do të mbajë një lloj trajnimi me kuzhinierët e restoraneve të partnerë në Kosovë, do mbajë një trajnim me ta.
Avec des étudiants, évidemment. Kuptohet edhe në studentë të turizmit dhe gastronomisë. Et nous allons organiser plusieurs événements autour de la promotion de la gastronomie française. Dhe do të organizojmë disa manifestime lidhur me gastronominë franceze për ta prezantuar gastronominë franceze në Kosovë. Dans des restaurants partenaires. Së bashku me restoranet partnere. Pra, do të ndaj përvojën e tij se përket kuzhinës edhe me son expérience. Kuzhinierët apo edhe restorantet dhe studentët të cilët janë të interesuar për të ndjekur këtë Ceux qui sont intéressés à suivre. Bien sûr. Qëllimi i javës së frankofonisë është sa më shumë aktivitete, bashkëpunime që përfaqësojnë kulturën franceze, apo jo? Le but des semaines de la francophonie, c'est d'avoir le plus d'événements concernant la francophonie, la culture française aussi. Alors c'est de toucher effectivement des francophones, mais aussi des francophiles et des gens qui sont amoureux de la langue, de la culture francophone et pas seulement française. Një mënyrë qëllimi është të ketë një shtrirje sa më të gjerë, të ketë shtrirje sa më shumë të frankofonët, të frankofilit, të dashamirët e gjuhës dhe ata që dëshirojnë të njohin gjuhën, të mësojnë gjuhën, por edhe të njohin kulturën frankofone në përgjithësi. Et donc, un moyen aussi de réunir des amoureux de la francophilie, la francophonie, c'est le cinéma. Që t'i bashkoj të gjithë dashamirët e frankofonisë dhe ndër aktivitetet e tilla është edhe kinemaja. Donc la semaine prochaine, à partir de lundi, commencera la semaine du film francophone. Për javën tashme fillon java e filmit frankofon. Donc qui va se dérouler à Pristina, mais également à Peja, à Prizren et à Mitrovica. Dhe do të mbahet në 4 qytete të Kosovës, në Prishtinë, Pej, Prizren dhe Mitrovica. Filmat të cilët shfaqen në kuadër të javës së frankofonisë, hyrja është gratis për gjithë? Est-ce que c'est gratuit? Oui, alors je tiens à préciser que tous les événements qui sont organisés durant ce mois sont gratuits. Të gjitha ngjarjet, manifestimet, domethënë shfaqjet dhe filmat, të gjitha që organizohen në këtë kuadër të 3 javë janë gratis. Donc c'est l'ambassade de France et aussi tous ses partenaires qui financent toutes ces activités. Është ambasada e Francës dhe partnerët e saj që përmendëm më herët, që financojnë gjitha këto programe. Mirë, kanë zgjuar interesim këto aktivitete, janë ndjekur nga publiku? Është shtuar interesimi nga viti në vit? Est-ce que de l'année en année, il y a de plus en plus de public qui suit ces événements? Écoutez, moi je suis arrivée l'année dernière, mais je peux vous confirmer que d'année en année, le public s'élargit et il y a de plus en plus de gens qui sont intéressés par les activités organisées pendant la francophonie, pas seulement au mois de mars, parce que nous organisons aussi d'autres événements durant l'année. Po, në fakt, unë kam marrë në vitin e kaluar, por kam përritur se nga viti kaluar ka interesim më të madh këtë vit, por në fakt nuk janë vetëm javët e frankofonisë që organizohen edhe aktivitete tjera, është java e filmit frankofon që organizohet në një periudhë tjetër të vitit, dhe domethënë interesimi i publikut për gjitha aktivitetet ngjarje që organizohen është në rritje. Et c'est un moyen aussi de, bon bah évidemment ça passe par la langue française, mais pas seulement. Et on espère ici au Kosovo que les jeunes, les élèves auront envie d'apprendre le français et que le français sera réintroduit, on va dire, dans les établissements scolaires. Dhe në kuadër të kësaj shpresojmë që të ketë një rritje dhe përkrahje interesi më të madh, po dhe mbështetje më të rëndësishme institucionale në mënyrë që gjuha franke të mësohet dhe të hyjë më shumë në programet shkollore, të mësohet nga nxënësit në shkollat e Kosovës. Më duket që ka shumë interesim për ta mësuar gjuhën franke. Il y a beaucoup de gens qui sont intéressés. Moi, pëlqen shumë. Moi, j'aime bien. Alors, effectivement, on peut dire que la francophonie, il y a de plus en plus de public, il y a de plus en plus de gens qui semblent intéressés par l'apprentissage de la langue française. Po, në fakt, ka gjithë një më shumë interesim, është numri më i madh, është në rritje numri i njerëzve dhe nxënësve, studentëve dhe të tjerë që për ta mësuar gjuhën franke. L'Alliance française organise évidemment des cours de français. Allianca franceze mban kurse të gjuhës franke. Vous savez qu'il y a une école française qui s'est ouverte en septembre et qui accueille 22 petits-enfants. Gjithashtu vitin e kaluar është hapur për herë të parë në Kosovë një shkollë franceze ndërkombëtare, në cilën janë regjistruar 22 nxënësit e parë. Nous avons une association des professeurs de français qui est dynamique. Është gjithashtu asociacioni i profesorëve të gjuhës franke që është mjaft aktiv, mjaft dinamik. L'université de Pristina est entrée dans le réseau de l'agence universitaire de la francophonie en 2017.
Universiteti i Prishtinës ka hyrë në rrjetin e universiteteve frankofone në botë, më bën pjesë në atë organizatë. Et nous venons de mettre en place un plan d'apprentissage du français pour les diplomates et les hauts fonctionnaires kosovars, donc conjointement avec le ministère des Affaires étrangères et l'ambassade de France. Ne, ambasada e Francës, në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Jashtme, do të bëjmë një projekt në të cilin do t'i mundësojmë diplomatët dhe stafit tjetër civil, domethënë shërbëtorët civil, që të mund ta mësojnë dhe të përgatiten të kenë njohuri më të mira në gjuhën frënge. Kjo java e frankofonisë sjell të mira nga të gjitha anët. Në njërin anë përfaqëson kulturën franceze, traditat, gjithçka tjetër, në anën tjetër përmes mysafirëve të cilët vinë qoftë duke performuar apo aktorë të ndryshëm, figura të njohura, vinë Kosovë, njihen pastaj me kulturën kosovare, krijojnë miqësi, kontakte. Është një bashkëpunim i ndërsjellë. C'est une coopération réciproque d'une part. Donc il y a beaucoup de personnalités qui viennent au Kosovo pendant les semaines de la francophonie et là ils peuvent voir la culture, etc. Donc quelles sont leurs impressions, etc. de ces... Effectivement, il y a beaucoup de personnes qui viennent au Kosovo en mars et durant l'année. Po ka mjaft personalitetet që vinë në Kosovë gjatë muajit mars, po dhe gjatë vitit. Donc je citerai Charles Baptiste qui est venu donc, pour le concert d'ouverture de la francophonie. Do të përmendja këtu Charles Baptiste, këngëtarin, që ka ardhur për koncertin e hapjes. Mais je tiens à préciser aussi l'excellente coopération que nous entretenons avec le Théâtre National et le Ballet. Et actuellement, il y a une chorégraphe qui est déjà venue. Pra doja të përmend këtu edhe bashkëpunimin që kemi me Teatrin Kombëtar dhe me trupën e baletit, trupën kombëtare të baletit, dhe aktualisht është një koreografe që ka ardhur, domethënë këtu që punon për një kohë caktuar. Qui travaille avec donc le Ballet National. Punon me baletin kombëtar të Kosovës. Nous aurons également des acteurs français qui viendront pour un spectacle de théâtre au mois de juin. Këtë të tjerë që do vinë për një spektakël në teatr në muajin qershor. Et effectivement, nous espérons pouvoir inviter et aussi envoyer en France de plus en plus de Kosovars, d'artistes kosovars. Në fakt, ne shpresojmë që jo vetëm të ftojmë personalitet dhe njerëz nga Franca në Kosovë, por edhe të dërgojmë artistë dhe njerëz të kulturës nga Kosova në Francë të marrin pjesë në aktivitete ndryshme. Kjo do të ishte shumë mirë. Zonja Festyberg, zotëri Musliu, unë ju falenderoj shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikuesit tanë dhe uroj që këto ditë të javës së frankofonisë të shkojnë ashtu siç ju e keni planifikuar. Merci beaucoup de votre présence, merci beaucoup. J'espère que tout se passe bien comme vous avez planifié. Merci beaucoup de nous avoir reçus. Et j'invite donc tous les amoureux des cultures francophones à se joindre à nous pendant ce mois de mars pour participer à tous les événements. Ne do t'i vendosim në kuadër të Ciceronit aty ku paralajmërojmë ngjarjet kulturore dhe shikuesit do të kenë mundësi çdo ditë të dinë për aktivitetet që shfaqen në kuadër të javës së frankofonisë. Tous les jours vos activités au quotidien qui se dérouleront dans le cadre de la francophonie. Merci beaucoup. Faleminderit, merci. Faleminderit. Miq të dashur, pra këtu përfundojmë bisedën me mysafirët e ftuar në studio e kalojmë tani lidhjen te kanali 3 i RTK-s për t'ju lënë në shoqëritë e edicionit informativ. Kthehemi pas pak me tema tjera.